Rreth 100 efektiv të 6 komisariateve të Tiranës janë nënshtruar deri më tani testit të drogës, ndërsa burime prana 2 CNN thonë jo zyrtarisht se 20 prej tyre kanë rezultuar pozitiv. Disa prej efektivëve mësohet se e kanë kontestuar përgjigjen e dhënë me arsyetimin se mund të jetë një gabim i laboratorit privat në kryerjen e ekzaminimeve. Diçka e tillë është bërë dhe për shkak të moshës së efektivëve, të cilët janë mbi të 50-at dhe sipas tyre nuk mund të jenë përdorues të lëndëve narkotike. Në urdhrin e drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit për testin e drogës u kryen dy analiza. Njëra prej tyre, ajo e gjakut, vërteton praninë e substancave narkotike deri në 2 javë. Fillimisht testet nisën në drejtorinë e policisë së Elbasanit, në Shkodër e më pas në Tiranë. Testi i drogës veç komisariateve është bërë nga disa drejtues në drejtoritë e qarqeve ose ata me gradë, por rezultatet nuk janë marrë ende. Nga ana tjetër, lista e plot zyrtare lidhur me testin e drogës në radhët e policisë pritet të publikohet me datën 11 dhjetor, ku policia e shtetit do të zhvillojë konferencën e përbashkët me Guardia di Finanza lidhur me goditjen e kultivimit dhe trafikimit të lëndëve narkotike.